thashë Jorgovan, s'po merr vesh. Po dhe pe. Jorgovan. A di çfarë do me thonë e Jorgovant? Ngjyrë Jorgovant. Çfarë thotë kjo vëlla? Lejla. Kjo gjuhë është Ngjyrë Jorgovant. Kjo gjuhë është shumë interesante. Ngjyrë, ngjyrë, jo gjuhë. Po di po di po. Çfarë ngjyre është, ha? Ngjyrë Jorgovant është ngjyrë vjollce. Po pra thash Lejla. Lila. Po, me thash ngjyrë lila. Por zotin e dita. Jorgovan. Po E kisha dëgju. Selina, e dite ti se dite, mali. Po, e dija, prandaj pyeta ngjyrë lila. Se shoku im i ngushtë është kosovar. Hajde, Miri! Nga Prizreni është. E i Prizrenit? Po, i Prizrenit është. Që ka mbiemrin? Hoxha. Hoxha, jo, nuk e di. A po flen sot? Po, po. Hoxha, hoxha. Kam shumë miq kosovar, shumë. Shumë, Do flej me drejtorin, hypën Vedat. Atë atë status nuk e i do, se është drejtor. Kosovar. E plaka se do përtasi të vi Selin dhe nuk do të zihe me Selin. Po, e di. Ku nga Selina është 30 vet. A drejtor, a drejtor. Përtasi Selin. O të bëj krushk, o plas në vend. O Erik, mos ta bësh shumë. Lua çka je. Dujna me flejt sonte, nuk dujna me nejt çu deri Po, pa, deri sa do- bahe. jam shumë Të lutna. Po prit, problemi është që ka pi birra Miri sot. Sot s'ka gjumë. Ka pi birra Pa një Miri fakt sot. ti mos e bë sot sherrin. Miri le ti merr përgjegjësitë e veta. S'ka gjumë. Po fjeti Eriku në krevat, s'ka gjumë se. Se do fle me shokun e vjetër. Pa ti unë zi Do rregulloj marrëdhëniet. Unë zi e prita. I dha dorë një tjetri, të ka lënë letrën poshtë krevatit. Si që kënga? Do të firmosu. Dashni, dashni e vjetër, kisha lënë në kënd tjetër. E, se di shaki. Ah, na këndoj çik. E, se di. Ama, Nuk e di. ama, se di ti. A, Akoma se kam gjetë kongën që do të mëjtë. Po ti ma këndo këtë zë që ke gjetë. Jo, jo. A, dashni, dashni a vjetër. Meda kjo. Po dashni e vjetër është ai se. Kisha lënë vend dikujt tjetër. Është shokë vjetër, jo dashni e vjetër. Se nga thojnë Erik. Pastaj unë kam që kam hyrë Big Brother që mundom ta kujtoj këtë këngën, një herë dhe ti ma kujtove. Erik, çka ka mjekra? Është bërë gur komplet pa. Si e për polici, jo. Jo, Kush çu është?